E diela e dytë e periudhës së triodit për besimtarët e krishterët ortodoks njihet si e diela e djalit Plan Prishës. Pjesa e sot në Ungjillit, sipas Lukait, sjell në vëmendjen e besimtarëve rëndësinë dhe shenjtërinë e familjes mbi çdo gjë tjetër. Parabolia që lexohet sot në kishë tregon marrëdhënien e një babai me dy djemtë e tij. Më i vogli i kërkon tatit pjesën e tij të pasurisë dhe largohet nga familja për një jetë më të mirë. Por ajo që mendoi se do t'i sillte lirinë dhe gëzim i solli të kundërtën. Ndërsa, djali i madh ishte i mirë, i urtë, punëtor e pa fjalë. Një djalë të tillë kushdo do donte ta kishte të tij. Por kur mori vesh se vëllai i vogël që kthyer dhe po bëi fest, u revoltua dhe nuk donte të hynte në shtëpi. Nga ana tjetër, ati tregohet i dhemshur, i dashur, i gatshëm të fal gabimet e bijve të tij. Mesazhi që përcjellë djela e sotme është se kisha është familja e madhe e besimtarve. Perëndia është ati ynë dhe të gjithë ne, sipas veprave që kryejmë, i ngjajmë djalit të madh ose të vogël. E djela e sotme përçon unikalitetin e institucionit të familjes. Çdo njeri e gjen plotësinë e qenies së tij pranë gjirit të saj. Familja është e shenjtë dhe duhet trajtuar si e tillë.